Surja Et-Tin, Mekase, 8 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. Për fikun dhe ulirin, për malin e Sinait, dhe për këtë qytet të sigurt, Mekën. Në të vërtet, ne e krijuam njeriun në trajtën më të përkryer. Pastaj e quam atë, kur nuk beson, në gjendjen më të ulët, përveç atyre që besojnë dhe bëjnë vepra të mira. Ata do të kenë shpërblime të pandërprera. Atëherë, çfarë të shtyn ty, o njeri, që ta mohosh ditën e kiametit? A nuk është Allahu gjykatësi më i drejtë?